Në këtë seri video do të flasim për konceptin e fuqisë, një koncept matematik mjaft i përdorur këtu në ushtrime, në ekuacione, shprehje algebrike. Dhe për të ilustruar vetit kryesore të këtij koncepti, do të kemi vazhdimisht parasysh këto raste që kemi paraqitur. E rëndësishme tek fuqia është të konceptohet çfarë është baza e saj, që në rastin ton prezentohet nga a-ja 4 rënje 3-shit 3/5 a minus b-ja, si dhe eksponenti që në shembujt tan është prezentuar nga 3-shi, 2-shi, 5-a, 6-a dhe 4-a. Fuqia në fund të fundit prezanton një përsëritje të veprimit të shumëzimit. Është pikërisht baza ajo që shumëzohet me veten e saj, dhe në këtë shumëzim baza prezantohet aqherë sa është eksponenti fuqisë. Kështu a në fuqi të tretë do na jap shumëzimin e bazës me veten e saj, ku baza është paraqitur 3 herë, pra aq sa është eksponenti. 4 në fuqi të dytë është 4 shumëzim 4. Rënje 3-shit në fuqi të 5-të është përsëritja e shumëzimit, ku është rënje 3-shit ai që shumëzohet me veten e tij dhe siç shihet rënje 3-shit prezantohet 5 herë, aq sa është eksponenti i fuqisë. Të njëjtin gjë mund të themi për rastin kur kemi 3 të 5-tat në fuqi të 6-të, apo a minus b në fuqi të 4-të, ku shpreha a minus b shumëzohet me veten e saj dhe siç shihet është paraqitur 4 herë. Pra në përgjithësi do të themi që a në fuqi n është e barabartë me një shumëzim të përsëritur, ku baza a paraqitet aqherë sa është eksponenti i fuqisë. Shikojmë disa situata më konkrete. Kemi paraqitur fuqi tek të cilat eksponenti është 0. Pavarësisht nga baza e fuqisë, në të gjitha këto raste, vlera e fuqisë del e barabartë me 1. Pra, si rasti përgjithshëm, një bazë e çfarëdosh me a, me eksponent 0, prezanton një fuqi vlera e së cilës është e barabartë me 1. Marim rastin kur eksponenti fuqisë është 1. Në rastet të tilla, vlera e fuqisë është e njëjtë me atë të bazës, pra a në fuqi të parë baras me a, 4 në fuqi të parë baras me 4, rënje 3-shit në fuqi të parë baras me rënje 3-shit dhe kështu. Vazhdojmë dhe në situatat e tjera. Pra themi, përgjithsisht, a në fuqi të parë është e barabartë me a. Ndalemi tek rasti kur eksponenti fuqisë është një numër negativ. Në këtë rast, vlera e fuqisë do të përcaktohet nga një thyes numërusit cilës është gjithmonë 1, ndërsa për emërus marim një fuqi ku baza mbetet e njëjtë me atë të fuqisë që po shqyrtojmë, ndërsa eksponenti merret numri i kundërt. Pra, në rastin kur kemi a në fuqi minus 2, vlera e kësaj fuqie është 1 mbi a në fuqi të dytë, pra minus 2-shi bëhet 2, apo 4 në fuqi minus 3, na jep si të barabart 1 mbi 4 në fuqi të tretë. Rënje 3-shit në fuqi minus 6 të edhe barabart me 1 mbi rënje 3-shit në fuqi të 6. Një lloj do vazhdonim edhe me rastin kur baza e fuqisë është thyes. Por, për thjeshtësi, të situate shikojmë pak më ndryshe, pra do t'ju ndronim vendin gjymtyrve të thyesës, baza do të bëheshe nga 3 të 5-tat në 5 të 3-tat, ndërsa për eksponentin do marim numrin e kundërt. Kështu, 3 të 5-at në fuqi minus 4, do ta paraqitim si 5 të 3-at në fuqi të 4-t. Dhe për rastin e fundit, kur kemi si bazë të fuqis një shpreje, pra a minus b në fuqi minus 5, do marim si të barabart 1 përmbi a minus b në fuqi të 5. Pra, regulli përgjithshëm kur kemi të bëjmë me një eksponent negativ, do të thoshim se a në fuqi minus n baras me 1 përmbi a në fuqi n. Shqyrtojmë dhe shembullin e fundit për këtë video, kur eksponenti i fuqisë është një thyes. Konkretisht, kemi a në fuqi 2 të tretat. Në këtë rast, fuqia kalon në formën e rënjes. Emëruesi i eksponentit shërben si tregus i rënjes,
ndërsa numëruesi i eksponentit do të gjendet në formën e një eksponenti të ri brenda shenjës së rënjes, ku do të jetë fuqia me një bazë atë çfarë ishte më përpara. Pra, a në fuqi 2 të tretat është e barabart me rënje me tregus 3 të as në fuqi të dytë. Për rastin tjetër, 4 në fuqi 1 të pestën, do të marim si të barabart rënje me tregus 5 të 4 në fuqi të parë, për të vazhduar më tej, rënje 3 në fuqi 3 të 4 të atë, është rënja me tregus 4 e rënjës të 3 në fuqi të 3, 3 të 5 të në fuqi 2 të 7 të, është e barabart me rënje me tregus 7, 3 të 5 në fuqi të 2, dhe a minus b në fuqi 1 të 2, është e barabart me rënje me tregus 2 të a minus b në fuqi të parë, e cila më tej mund të shkruhet si rënja katrore a minus b, duke patur parasysh që rënja katrore është në fund të fundit rënja me tregus 2, dhe a minus b në fuqi të parë është a minus b. Pra, rregullin e përgjithshëm që përfaqëson situatët për të cilët folëm, është a në fuqi m mbi n baras me rënja me tregus n e as në fuqi m.